Mirë mëgjës, përshëndet e përgjithë shikua nga unë Andi Kapgjiu, mirë së vini në transmitim të drejtë për drejtë në report televizion, mirë së vini dhe mëgjës në sotëm më në emisionin në shtubi ditës dhe ju. Në të kemë mundësi që së bashku dhe së parit, një jemi me titut kërësor të gazetave për sot, jemi ditë e mërkur dhe dhe shënon 16 nëmëtorë për vitin 2020, dhe në pas dhe të ndalemi dhe do të koni për temën e ditës, Do të këtejmë së ishën vëmëndje, se ne kemi diskutuar gjithë fundiatë skaluar debatin për portin e dursit, por dhe qështje problematikat ndryshme. E njësim pasur në shtypit me gazetën Panorama, kemi në ekran në zhvillimin kryesor që ka të bëjë pra me rrugën e Arbrit, por e shohim edhe me gjitha detajet. Skandali i Arëshës, pra i autoritetit rrugor shqiptar, rruga e Arbrit, merë 20 milion dolar për skarpatet. Koncensioni, Ndërkohë që rruga që lidhë tiranën me peshkopin, i është dhën me koncension kompanisë Gjoka Construction me vler 400 milion dolar që everia financon punime shtesë për regullimin e skarpateve. Autoriteti rrugori drejtuar nga Evis Berberi shpalli fitues ofertën më të lartë me 500.000 dolar më shumë. Gjithë detajet mund i gjeni edhe në faqen 6 në brëndësi. Qeveria u kërkon borgjë qytetarve për mes bonove të thesarit dhe obligacioneve që të paguaj rogat dhe pëpëpët. Ministria Ibrahimaj duam të nëzisim investimin e individve në tituit qeveritarë. Në këtë foto është Ministri Rama dhe Ministre Finansave Delina Ibrahimaj në komunikimin shkam patur gjëtë ditës e djeshme me gazetarët. E të si më mëtej dhe fokusohemi tega jo qështje që do të trajtojmë edhe si tem. Dite, debat, në fakt, u bë gëgjat dit me akuzet dhe kundra akuzet. Porti i dursit i lirë meta akuzat të forta, po pastrohen parat, prona strategjike do të jepet kompanive goskë. i Partisë demokratike, Rama, aksioneri kryesori projektit, kompanit që silë kryeministri, i kanë shtuar, i kanë shitur vëlezërit Karic në Emiratet e Bashkora. Në foto janë i lirme dhe se liberisha dhe projekti për portin e rritë të dursit. Vjojmë me politikë primaret në partin demokratike. Kryesia miraton 79 kandidatët për votimin e antërësis në 26 në bashki. Afatet të përndje kërët lista shtes me tre shgjimtarët që marin këstin e katërt. Vjojmë me rubrikën dosier në këto omente. Isufa Luci, si regoj sigurimi shtetit pasi mësoj gratskën me thesari. rëfimi skënder Halucit Lucit në falën i jetën në foto janë Skander Haluci e Iso Faluci. Rubrika dosjerë të pak të në gazetën panorama, pas faqet 18-19, është një rubrike për ditëshme, po ashtu. të vjoj me opinionet e ditës, Leonard Dem, ishë ambazdori Shqipëris në NATO shkruan, Pondron Europa, nga Benandoni andoni mund lezoni demokracia pa demokrat në politik, dhe nga Halil Rama, një vështrim ndryshe për bia e vjetër e në nësëre, të preqë zogajt. Ishte gjithë shka nga zetën panorama, këtë ishim gjitha zhvillime dhe materialet e pasyruore pra në numërën e kësajt mërkure në këtët përdiqme. Në pas gazetën panorama, do të vjojnë me gazetën tema, në folën gresore të së cilës është Sali Berisha, i shkryeministri, por shojmë shkrymi që shoshiron në kërë artikull dhe në gjitha materialet e tjera Sali Berisha kërsenon me vdekje gjyshtarët e dosjes së partiz demokratike. Sulmon edhe ambasadorët e shtetëve të Amerikës dhe të Britanisë së madhe janë të korruptuar, Do ju në zjerë faktet mund të gjeni në faqet 4 dhe 5 për që farë bën fjalë e egzaksisht pra shkrimi kërstorën në gazetën tema. Eci si mëtej, Nikol Lesi, Rama u apshuri protestën Berishës dhe Metës. Mirë u abën se atyre që i fi u aka, por nuk u amban. Nikol Lesi shkruan se Kryeministri Edi Rama u apshuri protestën Berishës dhe Metës. Sot Kryeministri Rama në i konferens shtypi me Ministerën e Financave u mor vetëm me protestën e opozitës kanalizuar në dërtë të tira pra botuesi Nikol Lesi. Plas në partinë e Berishës, Altin Gogjej akuzon Alfred Lelen se dështoj protestën e 12 nëntorit, a i është njeri i financuar nga Sorosi. Debatet e nëverit në mbledhin e byros, Kadri, nëse si a thua troç partis, unë të siguroj ty se po të vesh në mbledhin e komitetit qëndror, si qërë dhe këtu, nuk e di se gjdo të njas me ty. Gazeta Vion publikoj dokumenta arkivore të nëzjera nga arkivi që nërori shtetit Tiran në të një dhe në hapsirë në faqet 10 dhe 11. më më tejnë në numërin e kësetë mërkure në gazetën tema. Sot thot Kariqët, kur Berisha fliste për klanin e zëmunit që e bëri aleat të ngusht. Rubrike për diqme në të nga familjes, muli shqetsuar nga rokada e orit me gridën. Rama ftes qytetarëve të investojnë në bono dhe obligacione. Cila është arsyeja? Me robazë shkruan këtë turp nuk e kemi më prej Sali Berishës. Dy ambasadorët më të rëndësishëm të perëndimit në Shqipëri, ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, dhe ambasadori i Britanisë së Madhe, Alistair King Smith, po përballen për ditë me një fjalor rrugaçi nga Sali Berisha duke i akuzuar Opinioni plot në faqen 8, pra vjen nga Mero Baze. Ece me një tjetër, shkrim nga Fethi Zeneli, tranzicion vonuar, Shqipëri e shpopulluar, pas më shumë se tre dekada e ca, ndryshimisht dhe reforma të ndryshme në ekonomin e tregut, pyde që endhe nuk e marrë një përgjigjet plot është, kur do t'i vi fundi tranzicionit ton, pra shkryma nësë analizon dërtira Fethi Zeneli. Opinioni plot është në faqen 8, në faqet 8 dhe 9, Nga Spartak Njela mund të lezonim, 60% të gjamive në Shqipëri i ka investuar Serbia. Qëfar për ndodhë në Shqipëri dhe ku qëndronë e mbërthyër sot historie Shqipëris? Në të vërtet, Shqiptarët janë në pritje, por qëfar është në thelë pritje Shqiptare? Kjo është një pritje historike, shkruan dretira për avokat në gjela. Gjithësi, në lëmë edhe gazetën tema, sëpse përfunduam me gjitha materialet që pasyroshin në faqen e parë. Vjojnë këto mende me gazetën Shqiptare. Gazetën Shqiptare është e radhës si gjdo më gjesë edhe e shohim me gjitha detajet me materialin kërësor së pari që po ashtu ka të bëj pra me investimi në portin e dursit. Opozita bashkohet kunder portit të dursit, aferë korruptive e ramës. Berisha Meta dhe Grupi Alibejt, projekti pagar, vjedhje dhe pastrim parash. Berisha qeveria do të bëjë dursin lavatriqën e Europës, Rama është aksionir kryesor me vëlezrit Karic, Meta ka deklaruar grabiti e pronës më strategjike të Shqipërisë. Për të shëqyruar me një foto, është projekti portit të rritë dursit edhe Berisha Meta e Alibejaj. Vjojmë në pjesën e sipër me të gazetës shqiptare me opinionet e ditës, jenë dy që pasyrojnë si shdo më njësë, Dështimet reale si suksese virtuale është ajo që farë shkruani jo rëgjikote. Nga i shë saru që mundë lezoni, vjeshta e gjeladin beot. Skandali Belinda Baluku je pagar koncensionin 320 milion euro për zgjerimin e 22 kilometrave të rrugës leka i fjerë. Qudia u paracit vetëm një ofert, aksi rrugor parashikon zgjerimin dhe vetëm 3.8 km në ndërtim të një gjurme të re. Vjojmë tej në gazetën shqiptare, kriteret hapen aplikimit për 300 vende në shkollën bazë të policisë për patrullë të përgjithshme. Nga ndryqim kula mund të lezoni Shqipria një historie mentalitetit juridikë. Ishtë përndjekur të lista e re emrat e përfituazve edhe mënyra se si mund të përfitoni, Rama kritikon sërish Britanin hyri në rrugë pa krye. Emigracioni Kryeministri kërkova liberalizim, por ata janë në drejtim të kundërt. fakti që s'na kërkuan falje do të të që sulmi ka qënë i kalkuluar. Zgjedhjet vendore, Kryesia Partisë Demokratike dalin 200 kandidatët e parë për primaret në Tiran, Gërojnë, shtatë konkurent. Me primaret në partinë demokratike, më përfundojmë edhe gazetën shqiptare. Kalojmë këto mente në gazetën Dita. Gazeta Dita është e radhës, dhe shohim edhe zhvillim kërësorës pari për të vjuar me gjitha materialet që në faqen e parë Dy ambasadorët dhe Saliu, një turp i drejtsis, për kjo vjenë si shvillim kërësor, dy ambasadorët dhe Saliu, një turp i drejtsis, në fote e njëri kim dhe ambasadori Britani së madhe, Aleister King Smith, fushata kundur dy diplomatve më të rëndësishëm të përëndimit në Tiran, që ka arritur deri në aludime seksuale dhe digniteti i shtetit shqiptarë. Për rullja e së re para një bata këqiu të pashpresë, që edhe pse nuk ngredot brekët e veta, kërkon të poshtërojë Shqiprin duke i njëhsuar qëndrimit e ti të pak kundërshtuara ligjërisht si qëndrimit të Shqiptarve nda i përëndimit. Më në gjinë faqen 7, pra, egzeksisht të zhvillim kërësor që pasyrojt nga dita. Kalojmë në pjesën e sibërme në këtët përdiqme me një zhvillim të mbromjës së dieshme, luft në Europë, raketa rusë mbi bipolonim, thiret takim urgent i NATO-s. Dy të vdekur nga raketat në një vend të NATO-s, pra në Polonim, Moska përgënjështron, në një, një persi traktatit Aleancës Atlantikut Veriut, parashikon, hyrë në luft të gjitha vend e vantare, nëse ndaj një vend e antar, pra ka një sulm të armatosur. E si më tej, Investigimi, Shqipri dhe jashtë, drogë, mashtrim dhe pastrim parash, fshehur pas tituj dhe nderi. Faktorët e riskut, testet që duen kryer për sumundit e mushkrive. Hapet gara, 300 vende për policë patrulle, kush mund të konkuroj. Nga doktor Naz Feka, mund të ledzoni një analizë libri, rusët po vinë në Balkan, një manual për diplomacin e dy shteteve shqiptare. Kjo është në gjitha zhvillimet edhe për gazetën dita, në numërin e kësajtë mërkure, do të vjojmë të omente me njëherë me panorama sport, ndalemi e së fundit e këzhvillimet sportive ditës, kërësisht pasyrojt edhe misoria në brëmje sotme me Shqipërisë dhe Italisë që zhvillohet lurët kësën tiran në stadiumin Air Albania, por e shohim konkretisht edhe gazetën panorama sport. Gjyqim e turqit për malën, partizani fiton 90.000 euro ekskluzive klubi ku që fiton qështje në FIFA me Gjirësën Sporin, zbardet edhe vendimi. Marini, s'ku ka francez, i apse është opcion për klubet italiane. Shqipëri Itali, sot në një për e këtun tira në Eirë Albania, qau Italia këtu duan më shumë se në Katarë. broja uzuni në sulm, reja dua një misore me gola. Dë dali kjo ndeshje 3 3 apo 4 4 ka deklaruar tekniku i Shqipërisë Mancini, nuk jemi për pushime Shqipëria të hapë probleme. Nërsa në këtë foto është një moment nga ndeshje Shqipëri të alje 0 1, një ndeshje luajtur në Shkodër në vitin 2017 në kuadrë të kualifikuarseve të kupës të botës speciale, kur demolari trem të manshinin, Shqipri Itali është një liber më vete. Mu gjeni këtë është material special nga kolegu Uvil Zajmi. Portjeri një qinder me vlaznin, Bojan Zogovic, nuk i druhe mja skujt. Letra akuzë Zef Kovacit si më shqitën për një milion lek. Tiranës si mungojnë 5 pik, Halili do tripletën, dhjetë ishin shkëputur nga ndjekësit, drejtuësit kërkojnë të gjithë trofet sezonal. Në kategorinë e parë, me mushi bën pas flamurtari në gjithet në elitë. Njës nësër, 13 klube në garë zbardhet kalendari i kategorisë së tretë. Basketbol, plas të kliga unike, tirana e bojkoton. Kalëm të këshvillun nga futboli europian në këto mende, edhe së fundmi, Portugalia takimi akullt me Brunon, Ronaldo dua botërorin. Në këtë foto është takim i fëtot në fakt mes dy futbolistëve të Portugalisë dhe të Manchester United Cristiano Ronaldo e Bruno Fernandes. Shakaja dëmtim fals mesit me meronë Argentinën. Brazili, Neymar, dhuron show Danilo i jari valet tona. Mbrojtës si Dumfris që të sonë Hollandën gati për kupën e botës. Ishte gjithë shka dhe nga zetën Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasur e shtypit për ditën e sotme numri 7 mërkure për datën 16.9. të vitit 2022.